Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Ekonomiks. Ndërtimi i objekteve shumëkatëshe, vend e pa vend dhe leje të ndërtimit kanë qenë tash sa kohë çështje diskutimi në Prishtinë. Por pas gjithë kësaj kohe, ku njerëzit kanë filluar të shfrytëzojnë banesat e tyre, ka dalë një problem tjetër, e që është pamundësia që të bëhen pronar të ligjshëm, për shkak edhe të mos pranimit teknik të banesave nga komuna e Prishtinës. Kjo ndodh për disa arsye, disa e fajsojnë komunën e disa ndërtuesit. Për këtë temë ne kemi ftuar të dy palët. Ndërtimtarët kanë pranuar të marrin pjesë në këtë debat, por jo edhe ata të komunës, të cilët nuk janë përgjigjur ftesës pozitivisht, pavarësisht insistimit tonë. Për këtë çështje, por jo vetëm, do të flasim me kryetarin e ri të shoqatës së ndërtimtarëve, Faton Hoxha. Zotri Hoxha, mirëserdhët. Ku qëndron problemi? Pse nuk po bëhen pranimet teknike të banesave? Unë isha fillu të gjeneza për të gjeshtë. Vitin kalum, në maj, është aprovu ka një fuqi udhëzimi i ri administrativ për inspektimin final të objekteve ndërtimore, për gjitha objektet, së është për objektet e larta. Udhëzimi administrativ shumë mirë i precizon procedurat dhe i ndon përgjegjësitë për gjithë. Procesi nuk fillon vetëm të përfundimi i objektit, por fillon prej fillimit. Do të thonë, inspeksioni ose inspektoriati i ndërtimit e bën mbikëqyrjen e objekteve edhe në fund e bën inspektimin final. Mirë po, investitore duhet që të zartëj një trup për pranim teknik të objektit në fund, trup profesional, ata e marrin gjithë përgjegjësinë për objektin, inspekcioni i ka tri gjona që duhet të verifikoj. A është kryu objekti, a janë hekë gjitha mbeturinat nga aty, edhe a është fasada për shkak të eficiencës në energji, a është fasada e bome si pas projektit. Këta pastaj e dërgojnë një raport në drejtërinë e urbanizmit, dhe drejtëria e urbanizmit e verifikojnë a është i ndërtu më objekti konform leje se lëshume dhe mire leje për dërimit. E gjithë procedura dhe duhet zhaste jo ma shumë se 7 ditë i ko investitori a fatë masit të krynë ndërtimin me e fillu këtë procedur, të adikon rrëth 4-5 dhe tjera me u përfundu procedura. Nga aprovimi i, ose nga hyrja në fëqi udhëzimit administrativ në majtë 2017-ës, sa ne kemi djeni, janë dikon rrëth 60 kërkesa në inspektorat dëzume, për cilave nuk është marë asë një përgjigje drejtash. Pse për ndodhë kjo? A kini ndo një informat zyrtare nga komuna? Pse për neglizhot nga komuna kjo qështje? Pasi qytetarët janë duke epsuar me një fatë mire, sepse nuk mund të bën pronar legjitim të banisë të cilin ata e kam blerë. Ma keqja se s'kemi asë një informat. Po, e para punës është, thashe dhe pares, është shumë mire precizume me uzimin e nësatirë se kush është kompetent për çka. Si që ndodhë zakonisht të na, kjo është një farulloj përzime e kompetencave. Edhe inspektorati e ndërtimit i ka marë, faktikisht roli inspektoratit është sikur një administrator i cili e vërtetën është që i dokumentacion si pas ligjet, edhe ajën për qëto tri pika që i përmenda ma heret. Ata për disa lonë që i kom një rritë të manë, jo ma shumë se jo ma parë se tri herë kanë kërku dokumenta shtesë. Më thonë, kanë përfilu lista, që edhe ka jeri... Pasë që kanë e aplikua njerë? Pasë që është aplikua. Pasëtaj, asë një herë nuk është donën një checklist për dokumenta që janë dërzu. Kanë kërku prapë dokumenta tjera, prapë dokumenta tjera. Ose me hime e shiku listën, njën e për i kërkesa është për shamën leja originale ndërtimit. Cilën komuna vetë e ka lëshu? Kër merë leja ndërtimit, bëhen 7 kopje. Ne e mërë investitori dhe 6 tjera mërë shpëndohë në për komunë. Kërkohet për investitori dhe leja edhe njëherë me umore. Më thonë, e mora vesë i shamë dhe e ndërtimi se kohet dokumenta tjera. Përveç që se qëtë listën me dokumentat që i rezu, i hupin dokumentat, që i në dhe originale, prapë nuk ka përgjigje në fundë. Oshë plësisht e parkuptim kjo. Fatë kështë rezultarët e komunës nuk kanë këtyre përgjigje për të marë konkretisht një përgjigje se pse po ndodhë kjo nga zyrtarët e komunës. Zotëri Hoxha, tani jeni zgjedhur, së fund me jeni zgjedhur kryetar i shoqatës ndërtimtarve. Keni në plan, pasi këto çështje kohore,
sa I përket përgjigjes nga komuna janë të specifikuara me udhëzime administrative. Pra janë 45 ditë që kur komuna do të duhet të jepte një përgjigje ndaj një kërkese për pranim teknik në objektet, a keni plan që ta padisni komunën për shkak mos përgjigjes, për shkak se janë duke psuar në fund fundit blerësit e banesave? Nene 36 I ligjit ndërtimin e zëzraboj e precizon shumë mirë se më zbatimi dispozitave ligjore nga zbatuse përbën këndërvajtje edhe vepër penale si pas kodit penal të Republikës Kosovës. Dhe më thonë edhe mos respektimi I afatëve ligjore është rrjedhimisht minimalisht këndërvajtje e maksimum vepër penale. Ne do të mundohemi të ngrisim një partneritet me Komunën e Prishtinës, të ofrojmë ndihmë për me zhbulku situatën. Mirë po në fund, ndoshta do të jemi detyruar me u marrë me organet tjera. Edhe pse organet gjithsesi është dashur me vepru vetë. Qartë. Pa kallëzime prej neve. E përmendët 60 kërkesa për pranime teknike për një periudhë të shkurtë kohore, relativisht të shkurtë kohore. To janë ndërzuar me dikon e të parat, saktësisht, të parat janë ndërzuar me 4 korrik 2017, që jemi një ditë, një vjet e dy ditë më vonë. Afër një vjet. Por afër një vjet 60 kërkesa. Jo, to janë shumica dy janë vitin e kaluar. Qartë. Mirë, po prej sjelljes tyme njerëzit po hezitojnë me shku me bërë kërkesë tani, se na mojmë shku sot në inspekcion edhe kërkosh zëdhime të trazu të taman, qka duhet me qua, a është të precizu me nëzime me mësatim, kemë qka me, qka është ma e keqja, kemi informatën që dhjetëria inspekcionit e realshu një certifikat për dërimit, që së është kompetencës saj, edhe ajo certifikat është ankimu në Ministrinë e Planifikimit Hapësinor, edhe është thymë rapshtë. Se të rizvëdhja urbanizme të lëshanë certifikatat. Inspekcioni, shumë tjeshtë, 15 ditë që e përmena më herës, me raport s'pa s'pjeru, 15 ditë që inspektorit, nëse nuk e bën një raport në inspektorit, mund është edhe pato me shku në urbanizm edhe me vazhdu, se profesionistat e kam vërtetu që është në regull. Nëse mena 30 dite, urbanizmi nuk e rëten një përgjigje, ti shkën në kadastër me regjistru objektin. Katastri është obliguar me e pyet urbanizmin a ka ndonjë arsye të qëndrueshme pse s'është bërë, nuk është rishuar leja certifikata për ndërimit, edhe është I detyruar jo sipas asaj, por sipas ligjit për me regjistruar objektin në katastër. Ka qindra ndërtime të cilat janë bërë, po ndërlidha me këto 60 kërkesat, a mund që një ndërtues, nëse ka bërë ndaj komunës, apo ndonjë mungesë në një dokumentacion të aplikoj për pranim teknik? Faktikisht borxhet kanë qenë disa borxhet vjetra. Këtë e them për shkak se ka pasur deklaratat që këto nuk po bëhen për shkak të borxheve. Çfarë apo borxhe? Borxheve të ndërtuesve kushtimisht në raport ndaj komunës. Për atë të pyes. Ndërtuesi është e pamundur me imetën bashkë komunës. Komuna I ka këto kompetencat. E para punës torsat paguhen onë 3 onë 4 në 4 kiste. Bashkë me kistën e parë, dëshminë e pagesës ndërtues dorëzojnë edhe garancinë bankore. Qartë. Pikuajt për vjenë borgjit, mësë me. Këtë pytje e bëra për shkak se ka pasur deklarata në përmedja, do thotë që një prej arsyjive, pse mund mos bëtë kjo? Nese, nështë ashtë pak e prezime, se janë disa borgjit akumulume, cilat kemi tentuna, hajde të shyrim dhe regullojmë, po kërkosh mund të përpytë qa komuna në rëpërbërgjit në rëtuze. Unë isha marë part me numra nëse... Ok, fakt, pytjen tjetër, deshta të bëjtë sa përket, thatë më herët, rrëth 3 milion metra katror janë ndërtuar në Prishtinë për afro 6 vjetë. Po, prej vitit 2012, për cilat kemi dhona, edhe këtu ka avancu par Komuna Prishtinë nëse të partën dhona të kemi publike, janë ndërtu me, do më thonë, prej aprovimit ligjit 3 ndërtimit, janë ndërtu me rrëth 3 milion metra katror. Tu hinë edhe shpite, banimit edhe gjitha objekte që ndërtu në Komunën e Prishtinës. Ka lagje të saktuara në Prishtinë që ndërtimi është fokusuar në ato lagje. Sa është investimi I komunës në këto lagje në raport ndaj takseve cilat ndërtusit e kam paguar në Komunë? Shkërani, për to, metra ratërur, dhe në fundimi e 17, jem paguar edhe 42 milion euro taksa. Nëse I marim I mledhen prej 2006, prej 2005, kërë në përru planet regulluse për 7 lagje dhe para atëherë, nuk për në delë ma shumë se 10 milion euro që jenë të investume për 12 vjetë. Vetëm në 6 vitit e fundit, jenë pargu pa përshqit të 2018, jenë pargu rrët 42 milion euro torca për ndërtimin. Si që ndërëpunat e kletë,
ka qenë debat I madh në Prishtinë sa I përket raportit ndërtues me komunë për shkak të lejeve. Si janë duke shkuar punët në këtë çështje? Mjafton të futeni në websajtin, falni. Websajtin e komunës Prishtinës, edhe keni dokumentat për lejet e lëshuara, edhe sheni datat kur është bërë kërkesa dhe kur janë lëshuar lejet. Nuk mund ta gjeni asnjë leje që lëshuan afatin për 45 ditë që është afati ligjor. Bile, kolla si leje që kanë zgjatë procedurat për 2019-ës e tashëm të rejtë është lëshu leja përfundimisht. A kënda një arsvetim për këto vonesa? Arsvetimet janë banale, shikone, ligjë është shumë I precizumë. Dhe drejë urbanizmi nuk du të zeme e pranu kërkesën për leja nëse dokumentacionis është I plecumë. Qartë. Momente që e ke dërzuar, ka pranu si kërkesë. Në më thonë, rrëdhëmisht, dokumentacion është diplot. Nuk e di pse duhet ma shumë se 45 dit, për me shqyrtu me edhe anët leje. Në më thonë, kjo është, ka ankesa që mund gjese stafit, ku dijone, po, që rrëne, prej 40 orë pun që I kote I dërija urbanizme, 6 orë, gjatë ty me 40 orëve, ka pun me poqë. Në më vesh 15% kohës, Të orare tjavore ka punë me pojtë. Edhe për 34 orë tjera, nuk e di që a bujnë atë njësë atje. Se e përket shmimit, zotëre Hoxha, në Prishtinë po ndërtohet jashtë zakonisht shumë, por shmimi I banesave nuk po zbret. Pse? Ndëgjoni. Êshtë kërkesa po aqe madhe, apo si është puna? Paj, më më smesheni sartë, po normativin ose mesatarja e metrave kratëror për një njeri në Evropë, në bashkimin Evropian është I runë 45 metrë kratëror. Mesadim nga për qash statistika sa kemi, në Kosovë është I runë rrëth 27 metrë kratëror. Më thonë, nuk kemi mëri alo, jemi I runë të gjysma e nevojës së metrave kratëror për banim. Është një faktor tjetër shumë I rëndësishëm, që në Rajan, përshamë në Shkupin, ku qmimi është për atë 40-50% maj malë se në Prishtinë, në më tëmë për minimi jarë është për metrë kratëror, torka, që zakonisht e marë me koncesion, ose edhe në kundër vlerë që blehet, është 25% e vlerës investimit. Në Prishtinë, ka shku të rinë 50%. Dhe kjo I bjen që krasim, se në Kosovë gjithmonë plot gojë janë për investitorët të huaj. Të rejshën e investitorëve të huaj, po në këtë rast për investitorët të brendshëm nuk është se po ka lehtësime. Pak të në ashtu si që po thënë jo. Nuk për kanë lehtësime. Të partën, ne tentojnë me hekën burokracinë, të zbatojnë ato ligje që I kemi, knaqëm jemi më atë punë. Për cilin edhe kryetari I Prishtinës Shpendameti ka thënë gjatë fushatës se do të eliminojnë këto byrokraci. Në është fillimi mandatit, në është të kohë dhe pak. Fillimi mandatit të dytë. Edhe një qështë I zotëri Hoxha, ashtë kjo problematik vetëm në Prishtinë, apo është edhe në komunat tjera? Okej, informata matë shumë të kemi për komunën e Prishtinës, po për marëm për krasim komunën e Fushkosovës, që është vesh 5 km prej Prishtinës. Edhe Prishtina dhe Fushkosovë janë dy komunat që ndërtojtë matë shumë të në rejro, Fushkosova për shkak të afërsisë me Prishtinën. Është knasësi me punu në Fushkosovë, në apart me administratën. Edhe torsat janë kalkulume si mas ligjet, edhe 90% objekteve që përfundohen, veç nëse vetë ndërtuesin nuk shkanë me kërku leje në përdërimi, se gjitha janë me leje përdërimi me që të zhvatë me gjitha sen. Gjitha gjonat si pas ligjet. Qka do të ndryshoni në shëqat, si kryetar I ri, apo do të vazhdoni, do të thotë punën e njëjtë, cili është synimi juaj? Ne do të... Oke, shëqata, unë jam kryetari, po është një grupë maj madhe njerëzve që jam të angazhuar në shëqat, në dhënë kryesia ngusht është prej 12 vjetëve, ose 13 vjetëve. Është pa herët me bisedu për plane që I kemi, po pas përfundimit të procesës gjëdhor në komplet në odë, do të mundohemi ndërtojmë partneritet krashi organeve, në thonë, nuk kemi nevoj me bolluftën me vetit. Thjesht, në ndërtim partneritet edhe shëqata gjithmonë rrëku vetëm zotimin ligjit, kërë që ma shumë. E thash ma herët që shmimi nuk pëzbret.
i banesave, po cilësia ndërtimit si pas shumë deklaratave të blerzve nuk është konform, cilësia ndërtimit të objekteve nuk është konform shmimit që ata blinë. A do të përmishtot kjo cilësi, apo si është puna? Nuk e di. Objektet e para banesore, po flas me leje ndërtimit, kam vëllu dikur në 2006 në ndërtu mbishtim. Si pas asoj që na, që të nkojnjemi me ato, si pas profesionist të cilësia është ashtu në ndërgjë. Ka, gjithkosh është ka mundësi me ndërtu. Nuk ka pas në kontrol rigoros, edhe shkonën gjithmonë në ndërgjegje ndërtuese se që është da me bo. Kam fillu me levizë zonë në drejtim, më thonë, nuk mund është me fillu më ndërtimin, pa e sartu kërkonin bëqërës, pa e pasin inxinjerin e punishtës. Jënë disa regullat që duesh me ju përmbajten, cilat është dash me fillu në 2012, po kam fillu në 2018. So, e përket cilësis, unë mendoj që jemi të partën edhe nëse këshurim rajonin, Molnezi, Macedoninë dhe Shqipnin, jemi pak ma misa ta. Do të dhe ka që këshim ku, falim deres shumë për intervjistën. Vazhdojmë emisionin me ngjarje tjera ekonomike të javës që lanë pas. Deputetët për 7 orë kanë diskutuar për 53 milion eurot që qeveria e Kosovës do t'ja paguaj kompanisë Bechtel Enka. Pas debatit, seansa u ndërprej për shkak të mungesës së kohorumit, derisa e njëta ka vazhduar të premten. Deputetët e pozitës dhe të opozitës kanë akuzuar njëri tjetrin për mungesë të përgjegjësisë. Nga ana tjetër, opozita ka kërkuar publikimin e nënshkrimit të kontratës me Bechtel Enkën. Kosto jashtesë prej 53 milion eurosh ka përplasur kryeministrin Ramush Haradinaj me opozitën. Ai tha se i qeveria është fajtore për borxhin e krijuar, e opozitarët e fajsuan kryeministrin se koston fillestare prej 14.7 milion eurosh është dashur ta ul e jo ta katërfishoj. Përderisa kemi kompaninë Hill International, kjo punë qartësohet aty. Nuk mund të bëhet ndonjë pagesë pa e vlerësu kjo kompani. Duke mos respektuar opinionin e marrë nga menaxheri kontratës Hill International për vlerësimin e ri prej 16.6 milion euros me qëllim shkeli ligjën dhe kontratën, duke i mundësuar përfitime të palishme Bechtel Enkas dhe dëmtuar bugjetin e Kosovës përmes përcaktimit të drejtë për drejtë të Kosovës në shumë prej 53 milion euro. Haradinaj nuk është pajtuar thuajse me asnjën nga ato që i kanë paraqitur deputetët, por u përgjigjë dhe replikoj me se cilin deputet nga opozita që e mori fjallën. Shihne pra, munges arbitrajtetit juj, qaj ka bëhë këti veni, munges arbitrajtetit tim shot, kish pash me që u shto pak më larë. Rëfimet të ekstenzivet kryministrit janë të padobishme, spaku këtu. E para, a mund në japë qeveria sëtë spaku një fatur të papaguar? Apo e merë një vesh, që hillë kërë e ka dhonë qatë shumë, e kalon qelë, mundësin e kostove tjera, nuk e ka mbyllë, dhe aj që ka mujtë me mbyllë, me në pështu për i këti bojgjën nuk e ka mbyllë, ministri ashtë qeveria. Pse, kur në bikqyrësi, Hilli thotë që zdo t'japën 53 milion, ju jepni 53 milion. PDK pjesërisht i dha të drejtë kryeministrit dhe ishtë qeverisë për gjendjen e krijuar. E përgjegjësia për këtë projekt thash nuk i takon asnjë njeriu, nuk i takon asnjë ministri, asnjë kryeministri, po përgjegjësia është e krejt aty në që kemi qenë të involvuar, spaku që 5 vjet e fundit. Dardan Sejdiu i PSD-s tha se për 2 miliard euro nuk i kanë parë kontratat me Bechtelin. A ka mundësi ministri sot me na shpjegu pse o ky dallim? Pse mbikëqyrësi kontratës e kursen më shumë paron publike? Apo thotë që nuk duhet pranu kjo kosto? Se ne e pranojmë këtë kosto. Këto duhet me qartësu. Le ta bëjmë një letër të përbashkët këtë auditorit. Dhe askush, ama bash askush, nuk do të mund pastaj të nxirret duke thënë se unë nuk pa ta faj, po i pa të faj tjetri. Që ku e kam kontratën, kjo është kontrata sekrete, që nuk e ka publiku qeveria. Por pas gjithë debatit, për munges korumi nuk pati mundësi të nxirrë asnjë vendim. Do të lë që për kohën e vazhdimit seancës ta vendos kryetari i kuvendit. Faleminderit. Banorët e Hadës kanë thënë se ndjehen të rrezikuar nga shëndeti dhe pushteti. Për shkeljet e të drejtave të njeriut për banorët e Hadës ka folur edhe avokati i popullit Hilmi Ashari gjatë raportimit në komision. Banorët e Hadës po ndihen të diskriminuar për shkak se vlerësojnë se institucionet po bëjnë shkelje të drejtave të njeriut.
Ragib Grajqevci, përfaqësues i fshatit Hade, ka thënë se banorët e këtij fshati fillimisht janë prekur, si në shëndet edhe në pronë. Ai pati vërejtje në Komisionin për të drejtat e njeriut, barazi gjinore për persona të pagjetur dhe peticione. Pesëmtor familjes unë kam nga kancerit të vdekur. Nëse zbeson në këtë institucionin, shkojnë pej babës, dy vllazni, motra, gjithë kanë vdekur pej kancerit. Për shkeljet të drejtave të njeriut për banorët e Hadës ka folur sot edhe avokati i popullit Hilmi Ashari gjatë raportimit në komision. Me këtë situatë aktuale është një lloj getoje që i ka vënë këta banorë për ballë gjithë kësaj situatë nga 2004 pa përjashtim dhe sekondëmen me të nënë këta pa qeverisë së shme nësi, me po si qeveri e prej 2004 dhe me tani ka reflektu në shkeljen e drejtave të banorëve. Përënda, këto ditë, apo këtë muaj, ata duhet më ardhë me një përëndim përfundimtuar se nga cila anë duhet të shkoj një një në e shqipit. Pra po thëmë, duhet mirën parasysh edhe impakti social, duhet mirën dhe pajtonë që duhet mirën. Kryetarja Komisionit Duda Balje kërkoj sqarime për ndërtimet pa leje dhe mungesën e kushteve për jetë në Hade. Banorët e fshatit Hade thanë se rekomandimet e nxjerra nga komisionet përkatëse nuk janë jetësuar asnjëherë. Sipas tyre për Hadën deri më tash nuk ka pasur zgjidhje. Kuvendi gjatë javës pati shumë mbledhje të komisioneve. Ai për arsim debatoi për projektligjin për mësimdhënësit e viteve të 90-ta. Zyrtarët e Ministrisë së Arsimit thanë se nuk kanë çfarë të shtojnë nga ato që kanë thënë deri tani. Ndërsa nga Ministria e Punës thanë se në aspektin e skemës pensionale ka mangësi të theksuara, duke shtuar se buxheti i Kosovës nuk mund ta përballojë. Ulëm bashkë para amendamentimit të projektligjit për mësimdhënësit e viteve të 90-ta, në mënyrë që të gjithë të ndahen të kënaqur me ligjin. Nga Ministria e Arsimit thanë se nuk kanë çfarë të shtojnë nga ato që kanë thënë deri sot. Ne kemi ardhur për të qëndruar pas ligjit. Ato që i kemi thonë në pjesën financiare mund të plotësojnë edhe kolegët, po të njëjtën kohë kemi ardhur të bëjmë kërkesë që të shfrytëzojnë gjithë mekanizmat që ligji fjalën e fundit ta jap dikon në fillimin e shtatorit. Nga Ministria e Punës, Bari Gjaferi thasë se projektligji në aspektin politik duhet të kaloj, por në aspektin e skemës pensionale ka mangësi të theksuara, duke i quajtur disa pika edhe si privilegje. Si pasi, buxheti i Kosovës nuk mund të përballoj. Për sërësë dhe njere, kjo kosto buxhetore e projektuar nga Ministria e Finansave, ose si dikush, si kush Ministria e Finansave, nuk ka të bëjmë realitetin buxhetore që të ndonë vitin 2019-2020 e matutje. Është një barë buxhetore së dhe të tjetë, sa për informimin e juaj, ne e kemi formuar dhe grupin për reformën e fushës e pensioneve dhe institucioneve, në atë reformë të sistemit pensional në parashivim të avojmë një ligjë unik, në cilin do të futëshin të gjitha të drejtat, vërtit do të paraqisim të gjitha të drejtat e supozura, me një kërkes supozura për pension. Kryetari i Bashkut Raman Jasharaj reagoi duke thënë se mësimdhënësit e viteve të 90-ta e meritojnë që të njihet stazhi i punës dhe 6 milion euro në vit nuk duhen kushtyer për ata që punuan në kohrat më të vështira. Na që kem punuar ato vite, po ju garantoj 90% s'kemi gzu këtë pension që po thuni ju, sepse jemi dërmu, jemi shkatru në ato ku, edhe nga dhuna, edhe nga stresi, edhe nga frika, dhe i lutem këti shtetit tonë, a thu qdo herë kur flitet për ne, për vitet 90, a u deshka të vehen pikpytje. Antarja Komisorin nga radhët e AK-s, Teuta Haxhiu, kundërshtoi Bari Gjaferin nga Ministria e Punës. Ma shumë botë politikë sot ju, me përjashtem të, po sigurisht se nuk keni gjithë. Na po vlasë për një shumë plus, ta thjeshtësojmë pak shta, sa është ajo shumë plus? Mësë ma përmendit 230, 330, 450, se një farkua milionet jenë shku për drejka për darka gjatë fushatas. Kryetari Komisionit Ismail Kurteshi tha se Komisionit do të mblidhet javën tjetër, në mënyrë që të procedohet tutje. Qindra punëtorë të Trepçës janë mbledhur para kuvendit të Kosovës, ku kanë protestuar për t'u njohur të drejtat e tyre. Kërkesat e tyre janë njohja pensionit 70% e pagës, mosha 50 deri në 55 vjet, ligji për invalidët e punës, stazhi i beneficuar, sigurimi shëndetësor në punë dhe njohja stazhit 89-99, si dhe pensioni familjar. Shqyri Sadiku, kryetari sindikatës i minatorve të Trepçës, tha se kjo protest një orshe është paralajmëruese dhe se në rast se institucionet nuk marrin parasysh kërkesat e tyre, atëherë do të hyjnë në grevë dhe në protestat të cilat nuk do të ndalen deri në realizimin e kërkesave të tyre. E kryeministri Ramush Haradinaj ka parë nga afër dëmet e shkaktuara nga breshri në Rahovec. Ai tha se më e pakta çfarë mund të bëhet për buqit e dëmtuar është mos vonesa e subvencioneve.
Kryeministri Haradinaj theksoi se aktivizimi i sistemit mbrojtës për vreshtat është i nevojshëm për Raovecin. Këto janë tokat e dëmtuara nga breshit të bujkut Ismail Morina nga fshati Keq. Rrëth 10 hektar tok, Ismaili thot se ka filluar t'i mbjellë për herë të dytë këtë vetë. E për të parë problemet e këti loj, në Raovec qëndroi Kryeministri Ramush Haradinaj. A i tha se më e pak ta qëfar mund të bëhet për bujqet e dëmtuar është mos vënesa e subvencioneve. Oshë një gjendje bolle fështirë edhe dhimshme, ta mon ashtu trishtu që me pa. Jemi para do shvidave që mi i trajtu këtë gjendje, unë endë që di qëfar përgjigje do t'i afim, direkt. Pa jo që më shkon mërë me një herë është më shmu anu të pakten subvencionet ty në bujqve, pa aty në që i ka dëmtu breshi. Ato subvencionet e ndakordu, pa endë që i kanë marë. Kryeministri ka vazhduar edhe me vizitat të tjera në komunën e Raovecit, i shoqëruar nga kryetari komunës Smail Latifi. Ky i fundit e ka falemderuar kryeministrin dhe qeverinë për përkrojen e jashtëzakonshme që i kanë dhënë komunës për krijimin e zonës ekonomike në Raovec për herë të parë pas kërkesave të vazhdueshme prej 17 vjetësh. Falenderojmë për përkrojen e jashtëzakonshme që na dha qeveria për krijimin e zonës ekonomike në Raovec për herë të parë pas 17 vjetësh kërkesave të vazhdueshme. Në fund të vizitës, Haradinaj ka vizituar edhe për rojnë në mes fshatrave Krush e Madhe dhe Celin, i cili po kërcënon edhe jetën e banorve në këto fshatra. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Reprizën mund të ndiqni nesër në orën 17:20. Ju falim deri që na ndoqët, mirëmbeshi.